Bordi i transparencës ka vendosur të rrisë çmimin e naftës me 9 lek këtë të shtunë. Nga 239 që ishte 1 litër naftë do tregtohet me 248 lek. Ndërkohë benzina ka psuar një rënje të lehtë. Në të gjitha pikat e karburanteve, 1 litër benzin do tregtohet me 201 lek për litër, 4 lek më pak nga sa ishte. Me 1 lek është rritur edhe çmimi i gazit, i cili nga kjo e shtunë do të shitet me 79 lek. Vendimet e marra Bordi i Transparencës justifikon me ndryshimet e çmimeve në bursë, ku gazoili është rritur me 75 dollar toni prej datës 22 gusht. Ndërkohë Ministria e Financave sqaron se jo çdo lëvizje e bursës së naftës bruto reflektohet në të njëjtën kohë dhe në të njëjtën mas në bursën e gazoilit dhe benzinës. Në njoftim thuhet se Bordi nuk cakton çmimet e naftës bruto, por të gazoilit, benzinës dhe gazit të lëngshëm sipas standardeve të përcaktuara në aktin normativ. Sipas Ministrisë së Financave, vendimet e bordit dhe ndryshimi i çmimeve të shitjes lidhet vetëm me ndryshimet në bursën e Mesdheut, pra jo në bursën e naftës bruto. Pavarësisht këtyre qëndrimeve të mbajtura nga qeveria, opozita dhe shoqëria civile, kanë hedhur shpesh akuza në drejtim të bordit, pasi nuk ka reflektuar në asnjë moment uljet e çmimit, por vetëm rritjen, duke favorizuar kompanitë e naftës.